është shumë e arsyeshme që këto net njerëzit e kërkojnë faljen. Njerëzit kërkojnë që Zoti i Madhreshëm me fshit kaluarën e tyre. Që Zoti më ndihmo me i realizu synimet e tyne, qëllimet e tyne e kështu me radhë. Megjithatë, është mirë me bë dallimin mes dëshirës së ligjërimit fetar me i tërhiq njerëz në xhamia, edhe mes qartësimit ma të drejt të natës kadrit. Kur ne themi se nata kadrit është ma me vlerë se nimi muj, se një vepër e mirë gjatë natës kadrit ka vlerë sa nimi muj jashtë saj, gjitha këto fjalime që mohën gjitha ne i xhamiave në përbot, synimi kryesor i tyre është, si me thanë, me i josh, me i tërhiq njerëzit në për xhamia që ata mu drejtu me Zotin e Madhreshëm. Por, krejt kjo duhet me pas një vërejtje të vogël. Pse nata e kadrit është ma me vlerë se nimi muj? Pse? Pse? Allahu i Madhreshëm, kur ka fillu me na tregu për vlerën e natës e kadrit, që është fillan kaptina? Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lejletil qadr. Hala pa tregu se i ka vlerë nimi muj, hala pa tregu, ka tregu diçka tjetër. Natën e kadrit ka fillu zbritja e Kuranit. Mas 600 vjetë ishte shkëput lidhja qilit me tokë. Mas 600 vjetë, Allahu i Madhreshëm po donë me vendos edhe një herë lidhje mes qilit dhe tokës. Edhe një herë po do me i shpall njerëzimit një liber i cili do tjetë rezistent dhe në ditë kiametit. 14 shekuj po bohen, Korani është mesin ton. Edhe si kur ma par, valid edhe i freskt. I freskt. Korani si kur ma par, valid i freskt edhe për jetën moderne që po jetojmë. Ne kemi zbrit atë në natën e kadrit. Do me thonë, pse qenë ka kjo natë ka shme vlerë? Sepse në këtë natë pas ka zbrit, një liber i shajt. Ta është një pytja dytë. Qysh ka mundësi, dikush me kap vlerën e kësaj natë, prestigjin e kësaj natë, madhështin e kësaj natë, për aqë ko që ajë nuk e madhërën Koranin, nuk e lexon Koranin, nuk punën me mësimet e Koranit, e ka braktis totalisht Koranin prej jetës, gjitha të vlera në Koranin fisnik, asë një nuk gjindet në jetën e ti. Më thëni ju mu, që ky njeri, për këta është, nata ka dit, ma me vlerë se nimi muj, nuk menej që është interpretim korekt. Nata ka dit, është me vlerë sa nimi muj, por, pse është me vlerë sa nimi muj? Sepse në këtë muj, zbriti Korani fisnik, dhe, vlera e kësoj nate, është e varën në mënyrën se si ne i qasemi Koranit fisnik. Qysh është e mundshme, një njëri që në të ditë bën fesat në tokë, derë gjak në tokë, kryon konflikte në tokë, kryon probleme familjare, jo familjare, në qytet, në lagje, e libri i shejt e ka decidivisht e ka ndalu fesatin në tokë, e te ka ndalu gjak derdi në tokë. Qysh është e mundshme, kë njëri me orë natën e kadrit, kartelin e gjekpotit edhe me shtia të edhe u kryu e fitoj natën e kadrit, edhe u kryu muhabeti krejt, tash më të më të via petë. Që shtë du të më trajtu nata e kadrit? Jo, të dashën dhe zërë, du të me konë shumë të hapën. Nuk ka që shtë nata e kadrit. Nuk ka lotari nata e kadrit. Nuk ka është nata e kadrit njëni që një vjetë si ka asë gjamis, asë namazit, asë një gjo, sa ka mujtë ka butë zeza, natën e kadrit e ka një hoxën që kush falet natën e kadrit ose mu falë nimi muj, edhe varë dhe me letër gjekpotit dhe bodon me... Edhe po menon që si t'ja rrugë natën e kadrit, ndryshohet jeta, ndryshohet bota, ndryshohet ahireti. Jo, bota nuk ndryshohet, botën e ndryshojna na me punë. Nata kadrit është me na vedisu neve, na me ndryshu botën. Nata kadrit është me na lidhë me Zotin e Madhreshëm. Nata kadrit është, si me thonë, me fillu me jetu Koranin fisnik edhe gjitha të vlerat Koranit fisnik. Dhe këto vlerat Koranit fisnik janë me përmisu, këtë individ dhe ky njeri i cili punon me vlerat e Koranit sigurisht që ka me ndrejse dhe ka me rregullu këtë botë. Lexojini Koranin, mos vjedhni, mos mashtroni, mos mbytni, mos dërni gjak, mos bëni fesad, jetoni bashk, bashkjetoni, ofroni, ndërtoni jetën. Le të jemi më korrekt. Nuk mundesh mja vjedh Zotit se vapet. Jo më natën e kadrit hoxh, më i marr çato se vapet e nimi mujve dhe shihum tash më të mot.
Mose nuk është qasje dune, kjo pikpamje gabune ndaj natës kadrit. Nata e kadrit është me ardhmë lidhë me Zotin dhe mos me shkput më derin sa hatë vdekjes. Dere sa të dërzojnë në shpirtin. Më ardhmë lidhë me Zotin, me i besu Zotin, me i besu librit ti, edhe me majtë këtë lidhë deri në momentin e fundit, deri sa të dërzojmë Zotin shpirtin, që kjo është nata e kadrit. Ai që vjen edhe lidhët me Zotin, edhe lidhët me librin e shajtë, për hajri kofë se vapi, jo nimi muj, jo nimi muj. Fjala nimi është vetëm si shembul që arabët e kanë ditë numrin maksimal. Do me thonë, nata kadit nuk është animi muj. Nata kadit të vetë Zotit din sa është përblimi saj. Nata kadit të ma me vlirë se krejtë bota që ka konë to. Pse? Sepse Zotit i zbriti njerëzimit, mësimet e ti, e kuptoni që shkish mujt me qenë bota pa këto mësime. Kë Kur'an në mësoj që ka është prindi. Ky Kur'an na mësoj çka është bashkëshortja. Ky Kur'an na mësoj çka është vajza. Ju a dini që vajza nuk trajtohej mirë para se marrë ky Kur'an. Varrojse për zgjalli. Ky Kur'an erdhi me na kriju relacione mes njëjtë. E kuptoni vlerën e Kur'anit? E kuptoni çka e Kur'ani na mësoj ndershmërinë? Kur'ani na mësoj ndërtimin e familjes. Kur'ani erdhi me kuptime madhështore në këtë botë. Edhe kërkojmë të zbatojmë këtë norma, e kuptoni? Edhe nëse i zbatojmë këtë norma për hajna kuf nota e kadrit. Por megjithatë, nuk është llotari sepse për fatkes, ndoshta edhe ligjërimi fetar pe jep që të përshtypje. Pra ndaj deshta mu sharu sot. Fakti që ne ju thejmë njëzve hajde natën kadrit është shumë mirë. Ama mos menoni që është lotari natën kadrit. Veç vjen aty ja të rokë, ja së të rokë. Jo të dashëm lazni. Natën kadrit është lidhje me Zotin e Madhreshëm.